E konfirmoi Rama, polici që vodhi ndimat e tërmetit, është arrestuar. Nga çadra ku po qëndrojnë qindra qytetarë të Thumanës pas dëmtimit nga tërmeti, ka folur dhe për ta që po abuzojnë me fondet. Në një intervist, Rama tha se pas arrestimit të Toriut nga lezha që mblidhte lek me emrin e tij, një person ka rënë në pranga. Bëhet fjalë për një polic që ndimet po i dërgonte në shtëpinë e tij, që sipas kreut të qeverisë është një shef komisariati. Një shef komisariati që merr dy thasme ndima. Kjo është babëzi. Okej, ai do të bëj lajm, por si ka mundësi? U shpreh Rama.